Mute. Komunitetin Shqiptar në Greqi. I nderuar Kryeministri i Republikës së Shqipërisë Zoti Edi Rama, të dashur bashkëdhetar dhe miq. Kam nderin t'ju uroj mirëseardhjen në kuvendin më të madh të diasporës shqiptare. Nga kjo sallë e të mbushur ku janë drejtuar syt e të gjithë bashkëdhetarëve tanë nëpër botë, për cjellim val dashurie drejt Adeut ton dhe i bashkohemi misionit krenar për Shqipërinë. Ky rrugëtim nuk mund të niste më emocionalisht se sa nga Greqia, vendi që hapi krahët dhe u bë stre e ngrohtë për komunitetin më të madh jashtë kufive. Dhe shqiptarët dinë të jenë mirënjohës. Ata din të vlerësojnë, prandaj puna dhe kontributi i tyre në këto dekada në vendin fqin ka ngritur në majat më të larta emrin e shqiptarit. Ardhja e kryeministrit shqiptar në Athinë, të cilin dua ta falenderoj sot, është një vëmendje e vazhdueshme ndaj komunitetit shqiptar në Greqi dhe është një ditë historike. Ndaj le ta shfrytëzojmë ditën e sotme si një tjetër mundësi për rienergjizimin e mëtejshëm të kësaj marrëdhënie unike mes shqiptarëve kudo që ndodhen. Një marrëdhënie që ushqehet nga qëllimi i pastër për lartësuar Shqipërinë deri në fund, duke besuar se ëndrat marrin jetë kur jemi të gjithë së bashku. Faleminderit. Ftoj zonjën Romina Kuko.